Voskopoja në shekullin e 17 ka patur 32.000 banor, 24 kisha, shtypshkrojnë dhe akademi. Voskopoja është djegur 3 herë, por 3 herë është ringritur nga e para. Voskopoja gjatë luftës së dytë botërore është djegur pjesërisht edhe një herë tjetër, por përsëri Voskopoja është ringritur. Ky është Astrid Kodheli, një nga banorët autokton në Voskopoj që ka zgjedhur të kontribuoj në krahinën e ti dhe jo të emigroj. A i është ndër të parët që ka investuar në hoteleri. Tu ka filluar turizmi që në 2002-shin, me 4 dhoma, nësaj duke punuar, duke shtuar dhomat, 2007-ën bëm edhe 5 të tira. Shtatarët e quanin si njët parishme, po duke parë që këtu po vinin njerës, po vinin turistë, po vinin njerës tuaj, edhe të gjithë filluan për ndërtonin kush tre dhoma, kush dy edhe tani kanë arritur. Banor të tjerë të kësaj zone shprehen se Voskopoja ka marrë jetë dhe është kthyer në një destinacion shumë të preferuar. Të gjithë njerëzit janë kthyer drejt turizmit, edhe ata që kanë shtëpinë në kohën e beharit, ata e lçojnë me qira. Edhe një pensionist e lçon një dhomë, dy, ndjerdojnë para. Mbas një përvoje prej 19 vjeçare në Greqi, sidomos 14 vitet e fundit kam punuar në turizm, bashkë me zonjën, vendosëm që aktivitet që benim në Greqi, ta bëjmë edhe këtu në Voskopoj dhe u kësuja. Vizitor të shumë thonë se kam betur të mrekuluar nga investimet e bëra dhe vëmendja e madhe që i është kushtuar Voskopojës vitet e fundit. Mendoj se pak me vones, por ndryshimi kuptohet. Është i madh? Shumë. Po, thoj se vit për vit ka një farë ndryshimi, një farë restaurimi, një farë përkushtimi nga shteti më duket. Më duket se ka çik po kushtimin e shtetit. Si ju duket Voskopoja? Është një ëndër. Me ndërtimin e rrugës në vitin 2010, Voskopoja ka marrë një tjetër drejtim, atë turistik. Një ndikim të madh në zhvillim kanë pasur edhe emigrantët që janë rikthyer për të kontribuuar në vendin e tyre. Nëse dikur Voskopoja ka pasur një lokal dhe një hotel me dy dhoma, sot numëron më shumë se 50 hotele e bujtina, por edhe shtëpi pritëse.